Se s'kemi në kohë. Po. Glenn, që se përgjimit nuk janë prova, nuk përgjohet kush, në më thënë, thelë. Përgjimit të cënë të prova, preqe. Se ka ditë që dhe gjojnë në këtë studi në Blendi dhe se ka që jam dhe pjestari saj, dhe nuk në lejohet një si gazetar të bëjmë gafa ka që të randa. Sepse do hiqe i përgjimi. Në përgjimi të qënë të këprova, është dhe vetë provë. Se e provon me zëmë, ti është të shqipë. Kur është në rastin e flagrancës? Pastaj nuk në ta konë ne si shtypë. Në rastin e flagrancës? Ne, ato përgjime... Vetëm në rastin e flagrancës? Ato përgjime, po mbaj një pjesë medjave me kuriositet dhe bunë bile që ditëm se sa shumë rrjedhin. Sa ta duhet ishin pjesë e hetimit. Ku janë? Por këtu tani kanë dalë sheshit. Unë mund të them... Pra, e kam... Këtu se provat janë përgjimet, po provat, do prova, këtu nuk ka dashkush, do unë përnaj e ja përnësi kësa që ka fillu. Përgjimit të qënë të prova, po preq, a kanë thonë në studi tuaj disa herë për aferat e tokave? Sa herë kam rrëtu? Sa herë? Shumë herë, e kam referuar, po them, 2-3 vjetë për pare, aferën e tokave dhe shqiblerën e votave, ta kam argumentu, dhe unë s'kam shti falë, se unë nuk shti falë, edhe në studi tonë, asë përgjoj, unë kam lexuar raportet e kontrolit gjatë shtetit, që është institucioni që taksa pagusit tanë e mbajnë për të bëhë këtë punë. Ato i ketë shkruar, atë gjitha batërdin me tokat që nga Shkodra, në Lezhë, Durrës, Vlorë, i ketë shkru ma aty prokuroria, pra ndaja kemi sulmuat prokurorinë e fjetur, sepse nuk i mertë në shqyrtim, ato është institucion shtetëror. Ai nuk, kontroli lartë i shtetit nuk bën prokurori, dhe nuk thot që e ka marë preqi këtë tokë, për kontrolon hipoteken, kontrolon qarkun, kontrolon bashkin, kontrolon institucionet bugjetore, dhe aty kap shkeljet, i evidenton, u je punësi gjitha tyre që kanë bërë shkeljet, bëjnë objekcione, i dëgjon, bënë sas dëgjimore, në fund gjerë raportin. Po të doje, kjo shtetë dhe kjo prokurori, i merte atë, si provë konkrete. Se se mori me prit? Nuk e ka marë, prit, se prit, se për themon. Me përgjime, gjithë masë prit, duhet të ndërgjurë. Prit, se për themon. Se, tani, tu ka gjithë gjithë, tu ka gjithë, tu ka gjithë,